Në fakt jemi gati tre breza këtu, kjo është mbi 200 veçare si kull, edhe këto e kanë ndërtuar Kastragjyshi, rindërtim nga Gjyshi, edhe brezi funit jam unë që vura dorë, sepse kjo do kishte e përfundu si pjesa tjetër, ndoshta. Dhe kjo është pjesa e restaurume, apo jo? Është restaurume, po jo e përfundume, sepse po të shovish ka detaje, si kuzhina, që nuk është përfundu. Këtu kemi dy dhoma. Filimet e mija ka qenë vështira. Unë kam fillu nga rruga, nuk e kam mendu që do e realizoj këta ndër. Turistat kanë ardhë nga rruga, rastisht kalonin, unë sa informacion kisha anglisht, desha me patjetër me i përkëto, që të tërgoj historinë, të tërgoj tradicionin, të tërgoj mikpritjen. Disi ja dola, sepse punon një grup shumë të madh, ama nuk kisha kapacitet, nuk kishte këtu shtretër, nuk kishte këtu asgjë, kishte vetëm këtë dhomë. Kjo dhomë ka qenë mbuluar komplet me savatim. E ka hapë tikë të këndër? Po, Gjyshi më thoshte që aty do zbulosh diçka shumë të bukur. Edhe unë të ndovë të testoj dhe e bora. Këmi dhoma tjera. Kjo është dhoma që përdore për qipë. Ase ka qipë në grupë, në ere këmë të një këtë dhoma. Si jeri? Shurje ime parës. Mendova të investoj këtu, falim shtetjes nga Zhëbërëja. Dëgjova nga nisme juaj, që ajo ishte dhe shtyrje e madhe. Në një gjësh. Po në shkollë shkollë? Da. Po mësi e mirë? Shumë mirë sa që në dhash? Dhjeta. Dhjeta, a? Da. Nuk e dhe. Shumë bugërsh. Si i ke fluksin? Vinë shumë? Kjo është ngrejt gradualisht. Nga vitet kërë kam fillu, ka qenë shumë i pakët fluksi. Pastajt, duke investu ka pak, edhe duke e ngrejt. Kuptove e diçka, sepse investimi ngrejt në turizmin. Investimi je vlerë kësaj zone. Investimi ju e vlerë jo vetëm kësaj zone, po vetëm edhe ndoshta edhe Shqipëri, sepse kjo është plus është tradit, kultur, histori, edhe mikpritje. Edhe ne këtë e bëjmë pa shkollë. Këtë mund ta bëjë çdo kush. Mund të bëjsh do kush për nesh. Pra, një mesaj, është për gjitha ta që tu në bëjnë diçka për vetën e vetë, duhet të njësë nga vetja. Unë me dojtë përpichesh, punojsh shumë, një miku imi, mësë që janë, më tha, që lurëzim po punon shumë, po tha, kjo që po punon ti tani, tha, do vije mrapa. Tha, nuk mundë të vije tani se kërkon ti. A më, këptohet, emocioni, unë desha që ta zhvilloj këtë biznes. Edhe, realisht ndihma që kam marrë nga Zhëbërëja më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Është një staf i shkëlqyer, ka ndihmuar tmerrsisht pa pengesa. Ti me rrugën e Arbrit do të vinë më shumë njerëz këtu. Për këtë po nxitej. Sikur po nxiton ti për ta bërë, edhe unë po nxitej që të jemi gatshë. Nga këtu në Tiranë pasaj është 40 minuta ndoshta. Po ka kështu të tjera si kjo këtu? Realisht, jo agroturizëm, po kështu kulla. Realisht, stash, kjo është një ide ime. Nuk do ndalem me kaq. Unë kam menduar që të bëj edhe projektin e 7 kullave. Dibra shquhet për kulla. Ku janë këto? Unë disa i kanë vizitove edhe me drejtoreshën, i kam identifikuar. Edhe shpresoj që të bashkëpunoj me ta, të japim ndihmë me sa eksperiencë kam, që të rresarohen këtë lloj mënyre, edhe të bëjmë një paketë për bashkët. Shumë me da më shtesin. Kam qenë kret për 7 vitesh. 4 vite kam... Atë një kemë sukë të se pakët të mbënë në shtrit ma e këto punë. Një arkitekt sviceran më tha që realisht tha, këtu du të ketë vu dorë dikush që ka punu gjatë. I thash, dora që është vuti ku këtu është punu me shpirt, është punu me pasion, është punu nga një minator, që bënd të punu atje, të të rashin, edhe pjesën tjetër e bënd këto. Bravo të qoftë. Ka koma apsira tjera ndenjë? Ka, dy doma tjera, me balkonet të dyja.
Edhe kam një dhomë që... Sa kapacitet ka këtu? Sa shtetër ka këtu? Këtu ka 15 shtetër. Jam 15 shtetër. Edhe unë kapacitetin e kam deri 27 persona, sepse turistët këtu janë të aventurës. Kanë qepë flenë ashtu për drase. Nuk e kam problem. Kam sa ju disa dyshek, që tu ashtroj, ashtu si kur ato du. Agroturizmi është andra ime. Nuk funksiono kjo kull pa agroturizm. Unë kam rreth 7000 metra katror tokë, rreth e përqarë kullës. Edhe është një vend vërtet. Ose du ta shoqërosh me produkte, me gjitha. Mbjelli produkte e ka shumë të mirë të menduar planin. Facebooku, shef? Tani, e është fit vete. Shqy që mdoli një punëtor në Facebook, se tjerët vetëm flasin dhe shajnë, edhe në bëjnë nga ato shenjat. Ku jemi lidh bashkë, jemi lidh se ti mshave dhe unë qatë thash. Se mshave, se aty e që më thonë fjallë mija, unë i them falimnejt edhe stepër që i ata që mshajnë i kam mëra. Ishte e shame me kulturë. Mirë po mund bëri për shtypja kjo, e hapa atë ku shofë gjithë të dhe, ua, kjo që ka, kjo ja vleka me të shajt, jo ata që zdi me bo si punë. Po të bësh bukur pjesën tjetër e thërodhë, po të bëhë dhe ajo 7 kullorë, ne do të mështesim prapë, nuk diskutohet. Të bëjmë dhe i planën për mështetit e Komisionit Europian. Do të buri, të bëtë një itinerari 7 kullorëve, është gjë burë. Shumë ide mirë, bravo. Shumë falinderit. Sa më shumë ëndra të shofësh ajo mirë është ku i shef me sy hap. Dhe për pa të vullnet me i realizu i realizon. Do më përqelesh mu? Do përqelesh. Komplet e gjithë këtu me këto është gjitha e kullës. Edhe këtu më ndohet gjitha të bojnë që pilot a i pak agroturizm që mund të bojt. Pastaj do të kemi ndima nga fshatarë edhe nga zona të rejtë. Po agroturizm është dhe angazhimi tjerëve, nuk është vetëm qaket ti, po dhe angazhimi atyre tjerëve që bën kontrata që të sjellin këtu. E vërtet. Kjo është muzeu, këtu ka pasurit papgjishë familjet. Qithë fotofikimi kullës këtu është. Të ndërtarë dhe pushëve të? Po, frëngji që, e? Edhe këtu ka qenë rrujt familje. Shumë bukur është. Porteka frasht e qënë. Porteka? Frasht. Frasht. Kjo është originali, a? Originali. Ti e kënë zjere, ke gryë, a? Po, e kënë gryë, e të mbastu. Thank you.